Përshëndetje, në fakt Korça e nis sot gjallërinë e aktiviteteve artistike kulturore, të cilat do të shoqërojnë gjithë këtë vit, ndërkohë që nis me dy shfaqje në fakt. Nga Zef Pllumi Rno për me tregue është shfaqja që do të zhvillohet gjatë pasdites së sotme për të gjithë nxënësit e shkollave të mesme të qytetit, ndërkohë që në mbrëmje Arbender Hemi do të vi me Johan Padan. Sigurisht kjo shfaqje e mbrëmjes do të jetë për të gjithë audiencën e gjerë, jo vetëm të qytetit Korçës, por edhe turistë vizitorë të shumë që i drejtojnë Korçës në fundjavë. Ndërkohë që mëtej viti do të jetë i pasur me aktivitete të shumta kulturore artistike, por gjithsesi edhe shfaqjet që kanë gjallur interes të lartë gjatë vitit të kaluar do të jenë përsëri këtë vit. Në fakt janë tre regjisorët, Qendrim Riani, Hervin Çuli, më falni, dhe Ilir Bokshi, të cilët do të sjellin dramaturgjin vendazi, por edhe atë të huaj për të gjithë publikun ardhshës, ndërkohë që nuk do të mungojnë aktivitetet tradicionale. Jan karnavalet e Korçës, Mik Festival, Koko Fest, aktivitet kalendari fundvitit që vjen sigurisht gjatë dhjetorit, por edhe aktivitete të tjera që gjallërojnë jetën në këtë qytet dhe që bëjnë atë mjaft interesant. Sigurisht prej kohësh Korça ka nisur që ta zhvilloj artin dhe ta bëj atë të pranishëm jo vetëm në fundjavë, por edhe gjatë ditëve të javës, duke krijuar kështu larmi dhe gjallëri në qytet, por edhe duke ofruar një mundësi për të bërë diçka ndryshe gjatë fundjavës për gjithë ata që zgjedhin të pushojnë në Korçë.